Mondilioli është një nga fermerët e bashkisë Finik, i cili kultivon sipërfaqe të konsiderueshme me kulturat e grurit, mistrit dhe jonçës. Duke folur për televizionin ton, midis të tjera shprehet se nuk ka përfituar subvencionin e kultivimit të grurit, si dhe sasia nga subvencioni i karburantit që ka përfituar nuk është e mjaftueshme. Konkretisht dhe janë mbjellë 60 hektar misër, 20 hektar jonç edhe 10 hektar grur. Është një sipërfaqe shumë e madhe, besoj se nuk është edhe kaq shumë e përballueshme, domethënë nga ana ime, nuk kemi mbështetje shumë të madhe nga as nga bashkia, as nga shteti mund të them. Se na mungojnë shumë gjëra. Unë kisha aplikuar për 80 hektar vjet edhe mora vetëm 1010 litra naftë. Domethënë një sasi shumë e vogël për mua, domethënë me kaq sipërfaqe, me kaq lul, ishte pa përballueshme, domethënë. Po subvencionin e mbjelljes grurit që ka akorduar qeveria keni marrë? Jo, aplikova për 10 hektarë dhe nuk kam marrë asgjë. Justifikimi? Nuk e di. Aplikova, i kam hedhur brenda, po asnjë përgjigje nuk më kthye. Përsa i përket sezonit të vaditjes, e keni siguruar ujin për të vaditur të mbjellat e misrit? Vaditja është shumë e vështirë për misrin, sepse është një sipërfaqe e madhe dhe kërkon shumë sasi uji, gjë që është e pamundur, domethënë që të përballohet. Si do t'ja bëni? Do e lëmë në fatë të Zotit, në mëshirë të Zotit. Pas interesimit tonë në drejtorinë e bujqësisë bashkisë Finik, u informuan se në këtë njësi vendore, vetëm dy fermer kanë përfituar nga subvencioni i grurit, kurse kanë përfituar subvencionin e karburantit 93 fermer nga 132 që kanë aplikuar. Mungesa dokumentacioni për tokat bujqësore të cilat janë në pronësi të emigrantëve ka krijuar probleme serioze tek fermerët e bashkisë së Finikit.